Përshëndetje të ndëruar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve të orës 9 në televizionin publik të Kosovës. Prokurori i rastit ndaj Hashim Thashit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakub Krasniqit në Hag ka bërë të ditur se synon të ftoj edhe 5 dëshmitar ndërkombëtar. Ky njoftim u bë i ditur në konferencën e 6 statusore. Avokatët kanë kërkuar që prokuroria ta hartojë një listë se cilët dëshmitar do të ftohen në gjykim e cilët jo. Ndërkohë ditëve në vazhdim pritet një vendim në lidhje me ankesat e avokatëve për juridiksionin e gjykatës speciale për të hetuar krimet e pretenduara që nuk ndërlidhen me raportin e Dick Martit. Deputetët e Kuvendit të Kosovës do të mblidhen sërish sot në seancën e radhës. Në rend dite janë 12 pika, në mesin e tyre edhe shqyrtimi i projekt ligjit për ratifikimin e marrëveshjes financiare për IPA 2020 ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Kuvendi dje ka dështuar të miratoj 3 marrëveshje ndërkombëtare, të cilat në mungesë kuorumi nuk u miratuan as në seancën e javës së kaluar. Kuvendi ka shkarkuar bordin e autoritetit regulativ të hekurudave, ndërkaq ka emruar antar të bordit, 3 antar të bordit të Rtk-s nga komunitetet jo shumic. Ivan Radulovic, Dragan Qirkovic dhe Sead Mujovin morën besimin e deputetve të kuvendit për të qenë pjesë bordit të transmetuesit publik. Deputetët kosovar pajtohen për nevojën e unitetit politik dhe planit strategjik në përfaqësimin e Kosovës jashtë vendit. Këtë pajtueshmëri ata e shprehen në mbledhjen e Komisionit Parlamentar për punë të jashtme dhe diaspor. Ndjekim disa nga deklaratat e tyre, të cilat fokusohen edhe në nevojën për një strategji lidhur me njohjen nga 5 vendet e Bashkimit Evropian, që ende nuk e kanë bërë një gjë të tillë. Spoku në opinionin tim ka kriju një farë lloj justifikimi për të shtetet që presin përfundimin e dialogut me Serbinë që të bëhet njohja formale e pavarësisë. Për njëjtën kohë, duhet falendëruar shumicën prej tyre, prej tyre 5-ve që nuk e kanë bllokuar Kosovën në shumë procese të rëndësishme. E vetmi mënyrë që ne mund të më pas kontakte dhe takime me ta është përmes komisione homologe ose grupeve të miqësisë. Po më kam çudit të nësërtorët njërës përfacus të politikave të jashme në shumë e po këse kabinë të pjesë rrëshë dhe të menshme. Orë, ti drejtojmë të grupit për ullëmtime, ti thirim krejta oponentit edhe këto organizatat që mirën me dialogu në dhe që ta në qëllëqje, edhe mundëm e bërë një strategjik të përbashkët edhe si komision. Njoja e pavarësisë së Kosovës nga Greqia do të ishte dëshmi që Athina është e gatshme të luajë një rol udhëheqës rajonal në Ballkan, ka thënë kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një intervistë për gazetën greke Tovima. Kurti ka përsëritur qëndrimin e prerë kundër idesë së shkëmbimit territorial me Serbinë dhe kundër rivendosjes së kufive në Ballkan. Në këtë intervistë ai gjithashtu ka thënë se statusi i Kosovës është vendosur përgjithmonë dhe se dialogu me Beogradin ka të bëjë vetëm me marrëdhënien e ardhshme midis të dyja vendeve. Sot bëhen 11 vjet që kur gjykata ndërkombëtare e drejtësisë në Hag ka shpallur vendimin këshillëdhënës, sipas të cilit deklarata e shpalljes së pavarësisë së Kosovës nuk ka shkelur të drejtën ndërkombëtare. Me 10 vota pro dhe 4 kundër, antarët e gjykatës ndërkombëtare të Hagës kishin vendosur në favor të Kosovës, duke e refuzuar kështu kërkesën e Serbisë për shkelje të së drejtës ndërkombëtare. Komisioni për Arsim, Shkencë, Teknologji, Inovacion, Kulturë, Rini dhe Sport mban mbledhjen e radhës në të cilën do të raportojë Ministri i Kulturës Hajrulla Çeku. Në këtë mbledhje po ashtu pritet të shurtohet vendimi i qeverisë për themelimin e institucionit të Operës së Kosovës si institucion i shërbimit publik. Ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillimet të tjera të ditës, ju njohim në edicionin e radhës të orës 11:00. Faleminderit për vëmendje, miru pafshim.